Byth qimeti, a se e sqaroj tash mos t'ju haj kari. Ku është? Share, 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 share. Share, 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 kështu. Është tu pas kuthi, rëp, mezi është tu prit, rëp. Fillo të rbo, për prit pa ta pi dopje erë, rritë se sa që përndahet live, se s'do rritë shaj unë në orë minut, prisni pak, mos i shini motrën. Share, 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 skema, thët, për qa skeme mërë qifsha motrën ty e skemës. Share, çuna, shpërndani live-in, ku jere met? Ja se do vi tani ai. Do vi tani, pritje shpërndahet live, se s'do rrit përsëri zore minut fjalët, mos i shini motrën. Qa ka me i bo, da ka me ja shkatru karrierën vari karsit. Erdhi dhe balli, ere balli, ere balli, doni famë ju, ju jap xhaxhi famë, me mu do merreni ju. Jo, balli s'm ka fajrë, po. Qa i vlla jo të ball ka nejt aty mrëm tu qesh kur më shate muaj. Më kupton? Qa i vlla jot. Pa i bo kur gjë. Se unë me u shaj dikush, po shan ai o vlla. Kush po shanër? Po duron herë e kara, le të shaj kush doj, ma kari mu, se më shajti mu Meti. Meti o djalë vari karsë, burr. Meti është djali më pjedhëropsh që ka pas në njërë historia njerëzimit. Meti Seni, më ka marrë në telefon sot, më ka kërku falje. Pjedhi robëve, kujto se do ta falun. O të qifsha rëp në pjedh. Unë do të digjeneroj ty e të qifsha motrën. Tu ardhë në Tiranë jam dilë sy, pa i ka ballë se po të shi rëpt edhe ty. Motër shi, ma hajde në Tiranë, se ta shi motrën në Tiranë, vetëm hajde ti. Pjedhë rëpsh. Hajde jërë në Tiranë edhe shifet, shifsha rracën edhe ty. Tjere me shife storin, po s'kam nevoj me pas storin, ti do audiencë, po ikë se po të fus blok, se po të shirë rëpt edhe ty. S'doja me të shajt mo ty. Se e lash vllajin tat, po ikë se po ta shi fisin. Na blok. Pjedhrapsh, të vish ti në Tiranë. Kujto të met pjedhropshi se s'do ta shaja unë. Tuc, ikë se ju shiva rëpt juve, që është uni tuc. Futi në i dopje, tani pra burr. Tani mërë zemrën vllajt. Tani do t'ja fus dopjen. Ti vesh hajde në Tiranë se pos ta shiva pjellin e motrës, pos ti shiva rëp mu më pjell, mu ma shift shijeni nanën. O motër shim. O motër shim, ku vjet do Tiranë ti ta shinë motrën këtu. Të rrepin o pjell motrën, nuk je në Kosovë këtu që bë pordh, këtu të shinë rëp mu më pjell. Angjove më pjell motrën. Do vish ti, u të qifsha rëp në pjell. Unë kam sha burra me musteqe, më kanë harë karin. O të qifsha motrën. O, firja rëpt. Ik se ju qiva rëpt edhe ju komentuesve pidha motre. Gango, ja u qi motrën pjell. Kush i prano këto requestet, më? Kush i prano juve, më? O vllai, ça Po kush janë këto moderatore që pranojnë? Sot për sot jemi i fort. O plako. Këta janë pidha motre çunar. Pse të shajti Meti? Po Meti o pidh rëpsh djalë, prandaj më shajti nga familja. Edhe vllaja ti të rëpshimit, ti balli që përshkun, sa i më tha mu më le, mos më shaj mo, dhe unë i thash nuk të shaj mo. A kupton, më kërkoj falje, i thash ik po të lejmë punë tate. A kupton, po unë ja shi motrën ballit edhe pjellit motrës ballit. Ja shkërdhej atë motrën. Ta dun audiencë, dun kështu se unë ja u shi fisin mu më pjell. A kupton? Ja qinë motrën atit me sekonda. Ja shkërdhejnë rëp mu më pjell. Po ku ka pjellë motrën, më mos e ja shkërdhej motrën më në pjellër. Ta dun audiencë, o daku. A ku ta në rëpshima audiencë. Ta dun me kap në histori, në i gjë kështu. A kupton, me bë një skem TikToku. Fute Rezarti. Rezarti kërkovi falje, unë s'po e shash ama. I thash ik do të fal. Emër Meta, më të qifsha rracën pjellë, pse më shajte emër të qifsha rëpë, se të kam pas shokë, pjellë motrë. Ai pjellë motrë, ça thot aty nëpër live, nëpër gjona, ai ish mashtrus, ai ish varikars, a kupton, ai ish legen, është pjellë motrë. A çun pjellë rëpsh. Unë s'doja me e sha, a kupton, kur më shau me stil, edhe nuk doja me e sha. A kupton, se s'kisha pse ta shaja, varikarin se kam nejt me të, kam harë buk, pa ai pjellë motra më ka sha edhe i herë mu kur para nja shumë kohësh, e dini ju, më ka sha nga familja, pa i bo asi gjë, a kupton. As nuk i bon asi gjë, as nuk e shava, as nuk e ofendova, as nuk i kam bo njëherë një time. Edhe, në cilin ven je, po kam ik me i vend personal, s'jam fare. Po shefi që jam me rob dishana, jam nëpër hotele. I pa ftyrë. Po nuk ja, o çuna, me dal me ne të sha për audiencë, nuk, ai ka foto, ça foto ka ai pjellë rëpsh o burrë, se s'ka si lloj foto, si lloj gjë, ai pjellë motrë. S'ka si lloj gjë, e më. Është nis balli, unë ja shi motrën ballit edhe qin ka ballin makinë ja u shi rëpt edhe aty në, thuj të vi, thuj të vi, se i nxjerr njerëz tjerë që ja shi në rëpt, thuj të vi, a e kapin a se kapin, thuj vetëm të niset pjelli motrës, thuj të vi. Thuj ere të vi. Jere pjellë motra e çunë se po të shirë rëp në pjellë se s'doja me të sha aty, se më tha vlla jot më lere atë edhe. S'po të shasha mo, të lash. Të qifsha motrën, ty vlla jot aty o pjellë motre. E të qeshi me mu, kur më shahet mu familja, unë t'i shirë rëp mu në pjellë se ti jesh kush ti jesh, unë ja u shi motrën. A kupton? Unë ja u shi motrat në pjellë me qesh kush me mu. A kupton? Ti vetëm hajde të qifsha motrën edhe shife se ça të bëj unë. Po jo me ardhë me bo foto kot. A kupton me ardhë me kalu natën si pjellë motrë. Hajde me live hap, rri me live hap edhe shife. Të qifsha motrën, ça të ndodhë. Ta shi motrën për 30 sekonda o pjellë rëpsh. O motër shim ti shi rob ty e krejtve ça ke në makinë ja u shi motrat edhe atyne ja u shi motrën atyne ja u shi motrën edhe Meti Senit Meti Seni pjelli motrës që më ka pre mbes motër shimi më ka sha pa i bo gjo më shajti edhe më ron pa i bo asi gjo pjelli robve po s'po ja shaj mo as grun as kalamajt as nonën as babën se A kupton? Ballin Shqipëri shif historin. E janë motër shima audiencë këta, se një që do me të kap nuk trego fare që është tuar, vjet kap, vjet bët domin. Këta janë pjellë motra audiencë. Po ku e rrujkarin unë për këta pjella motrë, do vika ai me story. Një që vjen me story është rëpqirë, nuk të hakarin. A kupton? Një që do me të kap nuk trego fare që është tuar, veç kur të shfaqet. A kupton, ta shi grun mu në pjellë ball, ta shi motrën, ta shi fisin. O Rezart, nuk doja me të sha. A kupton? Po vllai jot po më ça karin. Do të shaj dhe ty. Ty ta dhash fjalën që nuk të shaj. Edhe s'po të shaj. Ke frikë, o ikë se ju shiva motrën, kam pas probleme me kriminela, se kam har, se kam rrujt karin. Do kem frikë nga balli. O ju qifsha robt, vi po s'ja drejtova sytë. Po s'ja shiva fisin pjell. Po s'ja shiva motrën ku e ka robt. Vetëm të vi robt. Thuj të vi. Po jo të vi të bëj foto e ti ki si robqi të shkojnë 3 të mjesit të bëj foto. A kupton? Të vi si burrat edhe shive. Ku ka bola i pjell motra se ja shin fisin pjell vllajn e vet me rob shpi kujto vllai vet se i ka myll muhabetet me miletin o qifsha rob mileti thot i kena myll e ta shin fisin kur të kapin o qifsha rob në pjell kshu ja u bëj dhe un shifja storin. Po qa story më i parë pjellë të robëve, se një që do me të kap nuk vjen me story, nuk nihet ai që po thot po të vi, se së rrot kari. Ta që po thojnë po të vi, këta e pjella motre. Unë ja u shi motrën me sekondë, ro. Thuj të vi. Thuj të vi. Thuj erë të vi, t'ja shi motrën. Po vin. O, të më hajnë karin. Ja u shi familjen mu më pjell. Jo atit, po edhe në i pjell motrës tjetër që mahet si i fort, ja shi fisin. Po të sha Rezarti. Po ja shifsha rop mu ngoj Rezartit, pra po është të sha. Unë si isha tu e sha më atë, si isha tu e përmen më, i thash nuk të shaj, mos më shaj, nuk të shaj. Po nuk kam nevojë mu me më dalë kush në krah shok, se kam njerëz tjerë që më dalin në krah mu, kam shok e miq sa të dush. A kupton? Kam shok e miq sa të ndoj kari mu. Miq e shok e ça të më çohet kari mu, vetëm të vija edhe shifeni se ça i bëj. A kupton? Ja shi atë motrën apo nuk ja shi? Po, a kupton, seriozisht nuk është se më pëlqejnë këto gjona këto audienca kështu varrikarin të ne tu hy këtu tu shaje, tu bëhe, tu bëhe varrikarin me këta rëpshimat e TikTokut. A kupton? Bëjnë si çuna me sedër, bëjnë si kështu. Këta duan vetëm audiencë. Po trego foto Meti, po qa që i rëp mu më pjellë Meti, qa foto do tregoj më pjellë i rëpve.